Java ka nisur sërish me kaos pranë pikës së vaksinimit në Shkodër, pasi të moshuarit shprehen të pakënaqur mbi urdhrin e ri të ardhur për të vaksinuar 90 vjeçarët e sipër. 10-ra prej tyre ishin mbledhur të hënën në qendrën e vaksinimit për të marrë dozën e parë, por janë kthyer të pavaksinuar. E quajnë talli këtë që po ndodh. 3 herë ndërsh e dash na kanë rrit, tetën si janë shkuar edhe për shtunën, edhe për sa 3 herë. Tash as di ku kjo hëna, çfarë bëjmë se na jena vetëm. Për gjithë gjonë që a thot tash 90 vjeshat, të dhe thot jo vësh 90 e për vjetë, rënë mës rënët. Zyrtarët në Shkodër ja faturojnë këtë kaos mjekve të familjes. E vërteta është që mjekët e familjes kanë mbarë lajmërime më shumë se sa duhet tek të moshuarit, ndërkohë që ka ardhë një udhëzim i ri, i cili thotë se ne nuk mund të vaksinojmë për momentin, ashtu si është deklaruar në fillim. E njëjta situatë ka qenë edhe në Vlorë, ku të moshuarit kanë shpresuar për vaksinim. Po kur ju thanë për të ardhur, xhaxhi? Ju thanë për të ardhur, kur ju thanë? Asgjë nuk ka shumë vaksinat. Shqetësuese mbetet gjendja dhe në spitalet COVID në Rrethe. Në Elbasan, 22 nga 81 shtretrit në pavionin COVID janë zënë me të shtruar. 3 viktima janë shënuar vetëm të dielën në këtë qark. Në sanatoriumin e Korçës, nga 56 shtretër, rreth 25 janë tani më të zënë me pacientë të prekur me koronavirus.